Şok ya. Qa qita? Kjo është Jusuf, një dhurat për ty. Për mua? Po. Një është për ty, një është për mua. Okay. A e gati me po? Po. Po do e vetëm, jo më të e ndrejsh diçka për fjesko. Qka e të ndrejsh për fjesko? Ata fontat, qion ata. Qka është e për fjesko? Fontat. Hajtë këqyre që shpo mujsh me po për fjesko. Ha? Hajtë ndrejshe. Po që jam të e ndrejsh me shok? Po ku? Ta di kom qitë urodhët për para, që shkime ndrejsh? Ha? Që shkime ndrejsh? E qko be qke? Dhurat për ty jo. Fletë dërgës. A jo. Shka mune të më konë hajtë në mu shumja qëllu? Qëkja? Po. Mune më konë... Spedi. Mune më konë... Mune më konë... Spedi. Shka në gjenë? Qysh mune më konë spedi? Duhesh me ditë? Ha shkë në por? Po. Ha? Po. Po mëk. A dhe së nisja qëllu, hecë. Ti duhesh me qëllë, se o dhurat për ty. Edhe për ty. Surpriz për ty, o Jusuf. A kodaj si këtë? Nuk e di. Për hajtë qëtë për ti. A, dhe Jusuf e të qëtë. Shumë nuk bjela. Se? Hajtë Jusuf. O, shka mundet më konë mëre? Shka mundet më konë mëre? Ka mundet mërë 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 konë? Ska me ide. Qishë mërë s'ki ide? Hajde dhe një. Hajde dhe një. Hajde Jusuf i pepon hapjen për dhuratën e vetë. Qka mundet mërë mërë konë? S'pedit. Qishë mërë s'pedit? Qishë mërë s'pedit? Qishë mërë s'pedit? Hajde, hajde, bune hapjen, hec, më zvonë shumë. Nëmra ideja. Shka të? Piktura. Aaaaaa. Ma në fund, më Jusuf i aqëllovi. Ma si i po aqëta. Ma si i ka po aqëta. Hadë Jusuf, bo në hopjen. Ka dolle për 5 fejsh. Ja, vëtë. A të një mojë une? Jo, jo, kina. Jusufi nuk pëtin, mas Jusufi së pëtin me bo hapjen. Lama! Të bon gafi hapjen e pikturës të parë, cilën e kom zgjedh unë e dizajnin, vetë që shkom dasht. E kom zgjedh unë e vetë. Dojnë kjo ku shkon? Ha? Ku shkon të? Kena me gjithë në morë. Ha, në. Po. Mas si na pëllu në Jusuf që do loj, na pëpojmë. Kjo për si e zgo, ha? Së di, a o si e zgoa? Jo, o një... A o si e zgoa? Ndukët. Ja, nuk e di unë. Qa, që kjo përnojët, mama? Këta jo ndjedhë shumë super e ka bo, arsyja për siguri, mos mu të ty këto ose në esem, e ka bo që shtu. Moj, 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 unë për dëmja e këta pangët e ma. Mu thek, mu! Ha, se? Jusuf i po dëmja e këta pangët, hajde. 3, 2, 1. Qire e farë letër? Qire nalë do këshurëm që ka shkut në letër këtu? Sa që në fjesgu? Për Gafur Cukicin, kemi nderin dhe knaqësin të jesh pjesë e katror tim. Êshtë knaqësie jona që vjen nga punime tona të jem pjesë e familje suaj. Vazhdoni dhe punoni shumë si që keni bërë deri tani. Êshtë nderi madhë për ne. Besoj se videot e juaja japin disponim për çdo shikues që ju ndjek. Katror tim ju falenderon për besimin tuaj, ju falenderit me respekt, katror tim. Falenderit shumë katror tim. Sa që në sjetë. Po e bukur, more. Shka ke të shkoj të pëllim rëqke? Cigare. Cigare. Ate pro, ta shkoj me dhurotën teme. Ta shkoj me dhurotën e Jusufit. Po Jusuf, të dyja janë dhurotë për ty. Dhurat për setupin tonë është, dhurat për rumë tonë një tonë. Po tonën dhe jo tonë. Po te? E jona. Po te e jona. Kaj fotografiat, kaj qëta janë tonat. Edhe të familjes janë. Të gjitha. Të gjitha. Ja pra e kopa këtu. Pra e kopi këtu Jusuf i lomën. Jusuf loma, Jusuf kape lomën, Jusuf. Kape Jusuf lomën, kape. Po që ajo është, hajde këthetash. Uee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 
Po e bukur. Shumë e bukur. Shumë dizajn e fort, 4 orë. Ka shënu diçka? Veç, kur gjo për mu të veç logoja. 4 orë. Edhe Instagramin e se dorim. 4 orë print, Instagramin e ka 4 orë print, ju qesë edhe diku. Kumuni ju mi abo follow. Për këtë tonë qëfë se keni qef mi porosit postën e keni gratis në këtë Kosovën, besoj i Shqipëri dhe Maqedoni keni me post transport. Qëto pra janë dy pikturat për Gafin dhe për Jusufin, Fortnite edhe CSGO. Në më thanë, për mu CSGO, për ty Fortnite. Yeah! Për ty CSGO, për mu Fortnite, da? Ja, kapimi. Për mu Fortnite, për këto CSGO. Na, kena mi qitë qëto dyja, qëto në murë, qëto besoj e heki. A ta provoj njerë me qitë qatë ty, Jusuf? Jo, shumë keqë. Prit ta provoj. Si që po t'jem që to kënë, do më thonë, dy surprize. Ke, do më thonë, piktura e Fortnite-it me Llama edhe piktura e CSGO-s me një terrorist aty, me një skin terroristit. Ju bona dhe zoomin. Ju bona dhe zoomin. Kjo kënë një surprize për Jusufin, cilën Jusufi ka qefë si piktura si se ne. Edhe I love Llama. Ka me kontaktu një djallë. Edhe i djallë e ka do më thonë këtë kompanien, cilën bonë që si piktura me korniza. Shebin korniza? Korniz, kjo, korniza. Instagramin e keni qëtu që. Instagramin e qëtu i 4 orë printit, për këtë ju që keni qef. Në fakt, edhe qëse nuk porosit një, kom qef për juve me shku mja bo follow, edhe me vizitu faqën e tina me pose që shka punon këtë djalli. Edhe qëse do më thonë veç keni qef mu interesu për një sen ma të vogël, mu një mi shku mesaj. Edhe normal qëse jeni me rakit fotove, pikturave që jeni me rakën lojra në gaming. Atëhere, a ka dhe Minecraftet? Besoj që muni me porosit. Ki Jusuf edhe të Minecraftit, ki edhe tyri qëfar pikture gjose ki i qef edhe fotoja jote mu kon ti i vogull kur e kon mun është mi bo qëtu mun piktur. Veq mi ju mi afton me shku edhe me vizitu faqen 4 orë print qëtu qëtu sa pare bot? Sa pare, keni qëpimin aty. Veq se sa e di që më ka informu veq për post që post ao gratis, nuk ka nevoj për me pagu për post. A për do më thënë për këto piktura, normal që ajo do të më pagu. Falemderit shumë, vazhdojmë na me videon që keni me po tash. Masaj. Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi, kjo i Sufi, edhe jena rikthyer me një video tjetër, Fortnite Creative Mode. Për herë të parë, jam tu e bo një video, jo veç unë me Jusufi të thramë, po jam tu e bo me Pashën, Viskin edhe Previn. Me let's go. Tre persona që luajmë gjithmonë Fortnite. Përshëndetje. Në live. Si jeni ajni mirë, apo lodheni, jena 1, 2, 3, 4, 5 persona të e kry një Death Run i cili është shumë i ri, Now Madness, që besoj kam ju pëlqyë dhe është e zorshme, po na thot, oh, shka ndodhi, koka tu prish, më kur kjo, që që shtu, po bre, që, e tashka, okej të unë e këtseva, po, Ti kësejnë kry, of! Oh my god, që tu? Ja. Oh, e kry ta valoj, enable help, disable help. Me help është ma lef me kry, ama të është të dhe. Veç pa, ka të me bojnë alë na enable shtu helper, ama nja? Aaa, me impulsa. O e kry ta, pasha familjen e kry ta. Okej, prit ta bëj disable help, ta provoj njerë pa help. Po besoj që i kry këta bre, që, aji easy. It's easy for God! Shfarizi mërë i bërë, shfarizi! Ku jenë mërë këta? Ej, s'po qëtë mo? A, që e 4. Ku ka mu? Po mdojko qëtë momen që e ka kryu Fortnite, jo, Fortnite, jo. Oh my god! Gabim info, gabim. Poshën e ka kryu! Pas ka dhe help këtu djema pju përshon që se dush mja bo që su ne kryni, po mu ishe mja bo enable help, po të ndimo ike. Eh, që e miro për nërë sonë. Uhy, po për shërët. E ta bëj me dorë, ka fi, këshërëm? A, ma bërë, ku je? Ta bëj me dorë, qërë ku dalë. Koko, ta është këtu që shku me... What the fuck? MAAAH! Oh! Pasha, këtë e kryta, levelin e tretë. Oj, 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 oj! Spectate previous level? No, I don't know, no, no. Enable help, disable help. Ja mërë zdu helpa, se easy është kjo për Gafin. Oh, oh, oh. Oh, Jusuf! Oh my god! Ue kryta! Ku do të mërë me shku? Ue kryva! What the fuck? Ja, aktivizat... Go one at a time! What? Me help, që e kena malja? Spëduka mu nëllë djem hit, spëduka veç...
Oh! Shkam kthejvi more. Aaaa, po t'myt ka. Osht u mnjek dje ma jo. E kaltër ta. Kuku. Hajde ta shtu. Oh, petëm kthej, bre! Level 3, tash, ku me shku ne? Pse vret jem po m'kthejn prap? O, be po m'kthejn, bre! A jo, se dut me ngoj shpejt, hajde drejt. Po une po ngoj shpejt, po m'kthejn, o, po qem kthej. Po na ze, kjo, po na ze. A mo, veç me ran, bone, bone me ran, se kështu... HUUU! Që kjo është pak me ashtirë? Të leveli por m'ka kthy! Jo, bre! Hajt se vi, vi që e këtu level section. Posh, e... Ej, ej, shabone mre! Jo, që se sen. Po, më qëm dhe për para, ku t'zo? What? Shka ndodhi o vlo. Qatë? Edhe në qatë u dushme nalë me pushu nuk frym të nalë. A në qatë u, a? O! Ej! Zdut me nejtë shumë në atë katore. Oh my god, veç pak, veç pak. Veç me ranë, du një kapë. Hajt grafi, unë, hajt. Hajt grafi, hajt. Tu bani hop, bani hop du të bo. Bani. Bani hop edhe pushëm të kaldërtat nuk qënë i ratë në olë. A në kaldërtat nuk qënë, ha? Oh, guta bre, pse me ka po gutësh. Mos u gutë se për mutësh. A një po shkërën të kaldërtë në, direkt. Amo, ka njerë po duhet pa qare me hypte këto, si kungja. Si kungja. E, po është kungji, bre. Kungji. Yes! Ha, që e kryti posha. Oh, fundit! Te fundit, ro posha. Oh, këtë kune kryta. Te fundit posha, zote, ro. Qo, oh! Po hekën këto. Oh, zote. Po krysin këto. Oh! Oh, më zëmë të që po krysa lo. Oh! Se kryni e i për njerë, me rëndu, o që kështë. Me rëndu. Oh, që kurro! Ha, mirë të e dyta pas në arë. Oh, më be vlop se po më... Oh, oh! Kam që! Oh! Nuk cevi! Se me bihek? Ja, ja, burrean shkova të shpija, bire topin! Bima topin! Po be! Se morin topin! Po bre! Uaaa! Po kuku! Ka doli, ka doli, odje meren, se me të me. O, mëse presh një fund, mëse mësë kujtujnë që jena tegër. Mësë kujtujnë që jeni tegër. O, e kujta pasha këtë, level dhe gjosht, level dhe gjosht. Haj. Kafe a e kujtja? Po, level dhe gjosht. Ej, ku dhët me shku? Se fryma, veç shpejt dhët me shku. Po, pëse me burë, po këtë. Yes, e kryma, e kryma, e kryma. Ka dolli Jusuf, mësë unë të sen që. Ajo. Shpejt dhët. Edhe në këtë kaltër nuk të kof. Aaaa, shakoka! Aaaa, shakoka! Ha, shaubo! Ha, shaubo! Oh, shit! Kuhupa! Oh my god! Kuko! Hajt, Jusuf, kastravici! What the fuck, man? Drejtë në kungjum ka kësy. Ku duhet o vla? Piktuit. Po më këthena tjetë, anë i të x-i. Qysh mërë jam e abo? Qysh mërë? Sot umë që o vla? A që më boni enable help. Fajmë derit. Fajmë derit. Jusuf, i zërke. Po për e divisar. I zërke. Unë e po mënona pa help me bo odjem. Që e bona, e kryta. Qa? Ah, shit. Ok, drejt ma. A qëta shumë be kryt një? Krejt kleta për ti visar. Qysh? Qyra bërë. E, qysh, me qysh e Jusuf, që? Qysh është eron? A, eron, tako eron. Kupa! Pinti ke tu i në piti. O e kryma! Te fundit në botëm ka kësy. Ho! Leveli te. Qëtu tash? Enable help, jo valojës. Qëtu që me bo, gaf, qëtu? O veç pak. Kupa është, të cila je? O të që kjo si vija që bëjën të një x i mali kuq. Ka shkut këtu? Po është aty jala. Ku sa e zoshme që kjo. Ja kjo pa help zvon. Po
Ja, ja, bo tu ne, shumicën pa help i kryta, veç njo që aty e bona vet me help. Ja, vlo, kjo është diçka e hatashme, a. A, e kryva! Pse, o visar, pse marr burt, a bile e mullem t'i kry pa help, a. Ho. Tash. Jusuf! Aaaaaaah. E kryva, ne. What? Po, doj! Ah, që kjo pa help, s'ko shans. Po e kry se easy është. Që pik tu i t'kry e to. Kjo, veç ku t'kry s'ma unë ato dvejrë, dha që aty du t'me kry. The fuck. Që qëtu? Po kjo është fucking easy me helpa. Që krejt erdhën të une. Po jo, na mos më punë, helpi. E që shkësive që aty visar, bre? Po jo, ola su më bëkse që aty. Doj, aty me që aty me kësë. Te dvejrë, dha, Jusuf, te dvejrë, sa asune që s'ma ti. Do shme kësit e dvjerë datë. Ja mungeli sa pa prind mos hajde në qëtate. O se po jupi! O visar me që shme jupi që aty burë. Kur bot spawn e iso. Kur bot spawn e virë dha që atër kësa. He, gafure. Hoja. Te që kjo bro me t'kaltër ta si rath. Ku me kësit ashtë të ne? Që aty dhe t'kaltër ta duosh me bo gjam. A me hypi ta? Po, në ta edhe mas një drit. Vesh ku të qënë, e që aty. Visar, vala së të mërë. Oh, bre! Jo bre, easy, jo, oh! Pse, qy? O, bre! Rruj se t'hekën... Po, bre, po, hekën, bre, shumë kënë. Jusuf, rrë rrë. E kry pashë shpirtin e përëndis. A të thash poshë se easy është. O, shpe kry... Po, që shpe kry qëtone, së di, visar! Zdi, o, bre! A ti qësë dhe hilpin veç pak? Jo, mëse qitë, mëse qitë. Mëse qitë se kjo e le të burë. Dhe që adin... Që aty të dera, që aty të dera, po, abitna. Mo që mbloka ze. O e kryva. Ike, e një sekund. Hajde. Nice. Që kjo o desht, levelin im dhe. O, visar. Go on, stay inside the circle. Pire të o mo, visar, be. Stay inside. Pa help, zbesoj që kryva. Wuuuuhuhu. Sa i fort leveli. Okej, let's go. O, veç pak, veç e shpejt o të më gjujt, bre. Pa frik, mas. Leveli fundit o djem që kjo, o bre ma sëm, mas po bloko bre që tu. Po sëm bloko sëm. Jo, o ku kam vup. Shtyn? Ama kjo e lit është. Ka dole, visar. Qka është e lit, bre, vetë kish. Ja, valo, i so e lit. Boj be ku du që e lit sësht. A me bo enable na qëtë. Pare lirë, pare ku ka shumë e fshir. What the fuck? Qështu une po gjetë pas ta me kry? Ka dhe që ka dole? Veq i shollat s'fom qëtë prapa. Njëm njëre krytëm. Sigurt? U më krajt e mas. Ti e kryt e gafi. O e kryt ta pasha krejt. Vash në hill pin djema. Vash në së qkaj gafi. Pick up the coin! Come here to spectate your friends. GG. Kur çka baba me fiet në gjum. Vetë tash çit në kompjuterin. Çit në kompjuter. Congratulations on completing the map. Pick up the coin to be able to spectate your friend. Want to fight this or okay. Po shkoj me mi bo spectate jam e kryti gafit po domethën po bëj spectate. Më ne libe. Çe Jusufi. Ah, dhe Jusufi në fundit koka. Po. E poshën çysh me bo poshën spectate Jusuf? Ha? S'mos. Ah, s'po moj. Ua, be ma shumë. E kryti edhe prejve, ja? What? Bra. Oh! A, Jusuf edhe ti e kryte. Qishtu edhe? E, më sunaj, se e kryte. A, ja, pas këtë bojnë e të bëhë helpa? Po. E, të sfutje të nalë, Jusuf. E, së majt, qashtu në majt. Djath. E, bra, e kryte. Hyp nalë. Ku më në nalë? Që të hyp nalë se e kryte, Jusuf. Qishtu edhe? Qa ty. Hajde, hyp. Tash? Jip mra pa që aty nalë që e coinin mere. E kryte edhe ti Jusuf, bra. Qonjo. GG. Nameti, prejvi. Preva e kryte ti. O, u ka këthin si liv. Levels. A, s'po bëj ka spektet. Qe veç pak. Qe po më bot. Hade posh qit ma. O, që prejvi prave. Visori. Qe posha. Nalu. He, ani futja, ase ki. Që, jasë ki ato me këtyja? Impulsa dhe ka arëgju? I pas ka arëgju, o posh. Po ja, ndje! Ja, pa impulsu në krysh, ba djova. Ha, që, he, futja. Që të tash, prit. He, prit, tash, prit. Tash që aty në, po. Mësi arëgjo, vesh një. Mësi arëgjo.
Mos jel... Hypën kom. He, dali tash tu. Piqe tu i tash direkt se atje. Me impuls. Ma përpora qëte? Bra, bra. Këtë direkt në impuls. Bra, qaja. E kryte, qe? Qe? O, tash kjo... Të të kaltër të atë poshtë, të të kaltër të atë. O, o... A të të kaltër të atë? Po. Të të kaltër të atë rënë të poshtë, qëtu? Bra. Are në poshtë? Bra. Se o që kjo e fundit është? Këtë? Qaja poshtë o. Hajde level 9, edhe këto me helpe, paske GG. Hajde këtë, këtë qëtu, këtë qëtu. O, ka dojtë, ka dojtë. Këtë, hec pak edhe këtë, prit, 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 prit. Kudele e verda. Hajde, hec, o. Hec edhe këtë. O, edhe pak posh, bre. Dejsa e kia të verdën aty. Bra, prit, ashtë kjo për bol. Këtë, direkt, qa, ka dojtë, majtë. Bra, bra. Edhe njerë këtë. Po që ta helpa i kjo posh. O, o. Me heal pa malat e ki. Rose. Po. Hajde po. Shkat drejt, pasha, mos shkat, shkat çu drejt edhe nalu, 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 nalu çto. Merë ha, do të direkt atje. Ka dalë. Opa, edhe një armë. Opos. Opos. Ndosh se easy kjo. Easy peasy. Opos. Hajde, këtë direkt atje. Ka dalë, ka dalë për der. Ai, a del kjo apo? Po, del, del. O, s'ka me tolë, vada. Po, shko! Shko, në, shko, në. Bra, qaj, hec. Uk, e kryte edhe këto. E, ta e fundit je. Nalu qëtu të e rejthi, circle. O, prit pash, ma përmas, ma përmas. Këtë ajo të shtynë të... Hajde. O, posh. O, posh. Këqyr mara e kuik. Kuik i sytë, o, posh. Kuik i sytë. O, rica ty, rica ty. Qa ty ri, ta shvet këcena jo. E, hajde këce. O, ma në mes, o posh, ma në mes. O, posh! Ma në midis, ma në midis. Ma në midis. Drillë, drillë. Ja, edhe njerë, edhe njerë. Përse më në kom hejtë? Tash. Ma në midis, tash në majt, tash në majt! O, of. Në të majt të dush më hunë që aty këtë prishtë. Ubo, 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 hajde edhe njerë, hajde, hajde. O, posh, vëtë kur të nëllë e shpesia, vëtëm këse. Ha, bro, drejt veç, veç drejt posh, veç drejt. Bro, bro, e kryte, hyp qëtu. Hajde, shqyqër, tu atë rokan kje. Kështë të bo video në një orë. Për herë të parë posha, aty e përfundon një death run me sukses. GG. Jo, më stani, se kjo, me premje, me kështu bot. Më ka dilë kafën në W. 2-3 herë bot. Qash këtë jenë videoja, marrëme që ka përqyrë. Këtë video, kom qafë bot 2500 like, a kejo që kemi shiku këtë video. Fajnë deri shumë. Natën e mirë, e ditën e mirë kërë shini këtë video. Njemi në video të rodhës, ju duham shumë. Bye bye. Bye bye.